الحمد لله الحمد لله العلي الكبير نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يقول الله سبحانه وتبارك وتعالى في محكم تنزيله وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم تندرور تبرنشم sot është gjëmaja e tret në muajin e tret si pas kalendarit islam si pas kalendarit hënor muaj rebi ul awal muaj në të cilin ka lindur i dërguari i Allahut të barëke vë ta'ala. Lindja e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallem të birit të Abdullahut ka qenë mëshirë dhe shpëtim për tërë njerëzimin, më dhe shpëtim për të gjitha kërjesat, sepse misioni i ti ishte që t'in zjerë njerëzit prej rësirave dhe t'i shpije në dritë të vërtet. Në Koran, i madhë i zëtë vërtetanë edhe thotë, e stajidhu bila bismila, alif lamra, kitabun enzelnahu i lejke, le tukhri gjen nasa min e dhulumati i lenur. Ne ta kemi zbrit ty kët liber, o Muhammed, ne ta kemi shpallur ty këtë Koran, që me te t'in zjerësh njerëzit prej e rësirave për në dritë. Zdo pejgamber i Zotit, zdo pejgamber i Zotit, është dërguar për një vend, për një kohë dhe për një popull të caktuar. Kurse Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam, që është që ishte i dërguar prejtë madhit zëtë, jo vetëm për një popull, jo vetëm për një vend, dhe jo vetëm për një periud të caktuar historike, por ishte i dërguar për të gjithë njerëzit e botës. Pa dalim, kombi, race, avendi dhe për të gjitha kohërat. Vërtëton prapi madhe zëtë në Koranë, në lidhje me këtë kontekst dhe thot, e stajdu bila bismila, wa ma arsel na illa ka fëten lin Ne nuk të dërguam ty o Muhammed ndryshe vetëm se për të gjithë njerëzit, beshiren, përgëzuës, lajmëruës, mëshë dhe dhënës, o në dhiren dhe tërheqës i vrejtjes, o lakin në ektheren nësi la alemun, por shumica e njerëzve nuk e din. Se vërtet, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, është dërguar për të gjithë njerëzit, pa dalimë, Këtë e ka dëshmuar edhe vetë a i bekuar a lejhi salatu wa salam, kur me një rast ka thonë, wa kanën nëbi ju baathu ila kaumi i khasa, wa boithu ila nësi amme. Zdo pejgamer është dërguar për një popull të caktuar, kurse onë jam dërguar për tërë njërzin. Ka orë Muhammed Mustafa e sallallahu aleyhi wa sallem me misionin e ti, me shpalljen e ti, e cila se shpallje ka qen e fundit e zotit drejtuar njerëzimit. Gjithashtu a i bekuar ka qen edhe vula e të gjithë pejgamberve. Në kaptinen El Ahzab Varsetin Numer Dëzët, i madhë i zëtë edhe thot, e stë idhu bila bismila, ma kana Muhammedun e ba ahadim mir rijalikum, wa lakir rasul Allahi wa khatëm e nëbijin. Muhammedin nuk ka qenë babaja skujt për i burrave të juaj, wa lakir por a i ka qenë vetëm rasul Allah, a i ka qenë vetëm i dërguar i Allahut, Wa edhe vula të gjithë pejgamberve. Qëka dënë të thotë kjo vula të gjithë pejgamberve? Vula të gjithë pejgamberve dënë të thotë se Muhammed Mustafoja sallallahu aleyhi wasallam është pejgamber i fundit, është i dërguar i Zotit i fundit dhe pas ti ma nuk ka pejgamber, pas ti ma nuk vje të dërguar dhe asë që ka nevojë për një gjithë të tijë. Feja me të cilën është dërguar, pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, është islami, për të cilën i madhizat thët, in në dina indë Allahi l'islam, vërtet, fe e pranuar të ka Allahu është vetëm islami. Islami është fe për të gjithë njerëzit e botës. Islami është fe për të gjithë popujt dhe për të gjithë gjeneratat Edhe për generatën që është dërguar Muhammed Mustafa ja sallallahu aleyhi wasallam sallam gjatë jetës e ti, por edhe për të gjithë gjeneratat që do të vinë Deri në ditën e kiametit, sepse islami është fejë zotit, islami e ka burimin prej Allahut të barekëve ta'ala, a i nuk pranan prej njëzve as në fejë tjetër pos islamit. Këtë ka vërtetuar vetë në koronë dhe ka thonë, e stëjdu bla bismila, wa mani e bë të dhi gajre l'islami dinen, felen ju këbile minhë wa huwa fi al min al-khasirin e kush kërkon ndonjë fetë tjetër pos Islamit aty nuk i pranohet dhe në botën tjetër do të jetë prej të humburve do të jetë prej të shkatëruarve libri libri me të cilën ka arë Muhamedi Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam është Kur'ani famlar Liber të cilën i madhi zëtë në e përshkruen dhe thot La je e tihil batili më mbejnë jedehi u min khalfihi të nzilu min hakimin hamid A ti kur nuk mundet të imvishet e pavërteta pre asnjane Sepse është i zbritur pre Allahut që është i hurt e është i lavdruar Kur është sëqaruës për zdo gjë. Kurani është uzuës. Kurani është uzuës i më i mirë. Kurani uzuën për atë rrugë që është më se vërteta. Kurani është më shirë. Ka thonë, i dërguar e i Zotit sallallahu aleyhi wasallam, men kara harfen min kitabila, فله حسنة كُشَلَّ لزن وتم نهار كُشَلَّ كوش لزن وتم فله حسنة أي كفيتوار يَتَمِيرٌ والحسنة والحسنة بعشر أمثالها إن يأمير يا نا إسلام شبر بلاد لا أقول ألف لا ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف Nuk thëmë thëtë Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem që elif lamim është një shkrojnë, por elifi është shkrojnë veti, lami është shkrojnë veti, mimi është shkrojnë në veti. Por është mirë gjdo ditë, gjdo ditë të lezojmë diqë nga Korani, nga fjala e Zotit, sepse për te do të fitojmë, do të fitojmë të mira dhe do të shpërblehemi prej Allahut të barëke vë të me shpërblime të mdhaja. Sot, ligjerata e gjëmos ka qenë e rekomanduar prej bashkësis islame të Kosovës për të gjithë i dhe në të gjitha gjamiat për teritorin e Republikës së Kosovës. E lusëm Allahun fëqiplot që të në bënë për e që endjekin, e ndjekin, pasojn, e pasojnë, rrugën, traditën, veprën e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, sepse atë e kemi shambullin më të mirë, atë e kemi modelin më të mirë, atë e kemi shambullin e mrekullua sin fjalë, sin vepra, sin pun, ajë që shpreson në Allahun dhe në ditën e fundit. Bini stikfar, kërkën i falë për mëkatët e juja, e stofirullohë li u lëkum, e u kema kole Habibur Rahman, e ta i bu me në dhëmbë, كمن لا ذنب له